për pushtetin personal dhe për pasurinë e tij të palishme, Edi Rama po tregon se është i gatshëm të verë zjarrin e Shqipërisë, të nxisë konfliktin civil dhe vllavrasje me shqiptarëve. Edi Rama dhe banda e tij në palishmëri të plot po arrestojnë qytetarët për arsyen e vetme se ata po zbatojnë ligjin. Ky ligj është botuar në fletoren zyrtare nga vetë qeveria dhe është akti i vetëm në fuqi për zgjedhjet. Duke përdorur mjetet represive të goditjes qytetarëve dhe kundërshtarëve politik, Edi Rama po mbron karrigen e blerë në bashkëpunim me krimin organizuar dhe bandat në të gjithë Shqipërinë. Kjo është arsyeja pse Edi Rama dhe Sandër Dheshaj po e përdorin sot policinë si band kundër popullit, në shkeljet kushtetutës, në shkeljet ligjit dhe dekretit presidentit që ka shfuqizuar datën 30 qershor. Krim kryen kushdo që refuzon apo ndalon zbatimin e ligjit. Në rastin konkret, Edi Rama, Sandër Dheshaj dhe policët që sillen si bandit me uniformë. Kjo i bën ata zyrtarisht dhe ligjërisht një band të armatosur pa ligj dhe pa lishmëri. Qytetarët duhet ta dinë se çdo akt dhe thirrje për 30 qershorin e Edi Ramës dhe i mbetjes tij sadiste të komunizmit Sandër Dheshaj është antikushtetues dhe i palishëm. Edi Rama është i vetmi rrezik për vendin. Ai ka planifikuar përplasje dhe konflikt civil në Shqipëri me të njëjtën gjak ftohtësi kriminale siç planifikoi vjedhjen e votave për të ruajtur pushtetin e tij të kriminalizuar dhe korruptuar. Kjo e sotmja është një situatë që nuk ka përgjetur zgjidhje. Nëse Edi Rama nuk largohet dhe nëse nuk ndëshkohen hajdutët e zgjedhjeve, Edi Rama është i zhytur në krime elektorale. Ai nuk mund të organizoj zgjedhje të lira dhe të ndershme. Edi Rama është pengesa e vetme pse Shqipëria nuk mund të kthehet dhe nuk po kthehet në normalitet. Vendi ka nevojë për paqe, por paqja nuk mund të vi pa u ndëshkuar ata që kanë kryer dhe po kryejnë krime elektorale. Ndalimet, shoqërimet, arrestimet, kërcënimet e palishme ndaj popullit nuk bëjnë asgjë tjetër veçse japin alarmin e menjëhershëm që çdo qytetar të jetë në këmb për mbrojtjen e demokracisë, rendit kushtetues, lirive dhe drejtave të tyre. Me këtë kushtim dhe të vendosur për kauzën tonë, për Shqipërinë si gjithë Europa, ne do të jemi të gjithë bashkë të premten në orën 20 në protestën kombëtare për t'i dhënë shqiptarëve atë që duan. Një Shqipëri si gjithë Europa. Faleminderit.